هذا السيد اندريت هوجا نائب وزير الثقافة نائب وزير التعليم والرياضة. أصحاب السعادة السفراء ورؤساء وممثلي بعثات دبلوماسية، السيدات والسادة، الحضور الكريم، يشرفني أن أرحب بكم جميعا وأن أشكركم على حضوركم اليوم هنا للاحتفال بمناسبة الافتتاح الرسمي لبطولة كأس العالم فيفا قطر 2022، والتي نجحت دولة قطر في ضمان جاهزيتها التامة وتحقيق إنجازات كبيرة يشهد لها العالم كله، حيث قامت دولة قطر منذ عام 2010 ببذل كل الجهود والطاقات اللازمة لاستضافة هذه البطولة، وذلك بناء على توجيهات حضرة صاحب السمو الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني الأمير الوالد حفظه الله، وتوجيهات حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى حفظه الله. ولا شك أن بطولة كأس العالم لكرة القدم هي أكبر حدث رياضي عالمي، ونحن فخورون جدا بأن هذا المونديال هو أول نسخة من كأس العالم تقام في الوطن العربي ومنطقة الشرق الأوسط عموما، كما أن بطولة كأس العالم فيفا قطر 2022 هو أول حدث كبير يجمع ويوحد العالم بعد جائحة فيروس كورونا المستجد. لذلك فإن دولة قطر تفتح أبوابها للعالم وترحب بالجميع من كافة أنحاء العالم دون تمييز، يتمتعوا بتجربة مبهرة وفريدة من نوعها. وأنا سعيد جدا بأن نشاهد معا افتتاح البطولة وكذلك المباراة الأولى بين المنتخبين القطري والكوادوري، وأتمنى التوفيق والنجاح لكافة المنتخبات المشاركة في هذه البطولة، وشكرا لكم جميعا. شكرا لكم. Sot ka qenë vërtet një ditë unike, se ka pasur mjaftueshëm problematika që kanë bëjë me rreshjet, me shirat, me disa hapësira të vendit. Edhe në fakt kjo kohë e vështirë na ka kujtuar që me miq si ambasada e Katarit dhe disa prej jush, ne në fakt nuk jemi njohur në ditët e mira, jemi njohur në ditët e vështira. Edhe kanë qenë këto kohë vështirësisht që ku kemi kuptuar cilat janë aleancat tona të mëdha, cilat janë miqësitë tona të vërteta. Cilët janë ata që na gjenden në ditët më të vështira të rreziqeve, siç janë këto orë që po kalojmë sot. Fatmirësisht Tirana është një nga qarqet më pak të prekura, dhe duhet të falenderoj kolegët që kanë punuar dhe me kanalizimet, kolegët që kanë punuar dhe me gjithë sistemet e kullimit. E sot jemi në gjendje të mirë, por jam i sigurt që duke filluar nga nesër bashkë me miqtë e Katarit do ju gjendemi qarqeve si qarku i Shkodrës edhe qarku i Lezhës për të siguruar që të gjitha ato nevoja që ne mund t'i plotësojmë edhe me mundësitë e Bashkisë Tiranës, të ambasadës Katarit dhe miqve tjerë, ne të kemi mundësi që ta mundësojmë. Ndërkohë, me sa duket, kështu ka qenë gjithë ky moment me tërmetin, me pandemin, me sa duket dhe gëzimet edhe vështirësi do t'i kalojmë bashkë. Edhe sot përveç një ditë sfiduese është dhe një ditë gëzimi. Futbolli është një moment gëzimi, sporti më popullor në botë. Shumë prej ambasadorëve që janë këtu janë tashmë dhe tifoz të ekipeve të tyre të zemrës edhe të shteteve të tyre. Edhe unë besoj fort që ajo që Gianni Infantino tha gjatë kohës hapjes së botërorit edhe këto ditë, që ka ardhur koha për një armbushim. Ka ardhur koha që të ulemi, të ulim konfliktin, të ulim sherrin, të ulim luftën. E sigurisht që ai referoi luftës në Ukrainë me Rusin, po unë besoj që në të gjitha fushat e jetës ne kemi nevojë për një armpushim. Në mënyrën si debatojmë me njëri tjetrin, në mënyrën se si konkurrojmë me njëri tjetrin, në mënyrën se si zgjidhim mosmarrveshjet tona, kemi nevojë për një armpushim të madh. Ne atë shpresoj shumë që ky muaj festiv në Katar të jetë gjithashtu një muaj i një armpushimi të madh, një lloj paqe që bëjmë njëri tjetrin në familjet tona, në qytetet tona, në shtetet tona dhe në politikën tonë të madhe. Dhe fakti që sot në këtë çadër tipike të Katarit është i gjithë trupi diplomatik i akredituar në Tiranë, më bën shpresë plot që ku ka vullnet ka një zgjidhje. Edhe unë besoj që vullneti që na vjen nga këto 30 ditë sportive për të bashkuar kombet, për të gjetur gjuhën me njëri tjetrin, për të siguruar që gjërat që na bashkojnë janë më të forta se sa gjërat që na ndajnë, është një mesazh i jashtëzakonshëm që na vjen nga Katari. Kështu ju falenderoj me gjithë zemër. Ne në ditët me shi do jemi në këtë çadër dhe në disa çadra të tjera në Tiranë. Në ditët e mira do të jemi në shesh ku kemi përgatitur një fan zone dhe të shfrytëzojmë ato ditë që shiu do na lejojë që të mblidhemi në një grup më të madh. Megjithatë jam i bindur që
qoft në këtë çadër, qoft në shtëpit ku secili do shikojë ndeshjet, qoft në lokalet e lagjës, do jenë të gjitha vatra energjie pozitive, energjie bashkimi, edhe do të përçojnë mesazhin e sportit që loja në skuadër na bën gjithë fitimtar. Edhe nëse kemi cicmiqe të vogla mes nesh, ky është ndoshta momenti për t'i lënë më njan për diçka që është më e rëndësishme se sa debatet e ditës, edhe që është ajo që na bashkon si kombe. Kështu që shumë faleminderit ambasadës Katarit, miku tim Almari, gjithë skuadrës që ka punuar që edhe Tirana të ndihet pjesë e festimeve. Ne sigurisht nuk jemi aty, po fundi a fundit nuk është as Italia, ka dhe vende tjera që nuk ju eci në kampionatin botror, po jam i sigur që më aq shumë zell dhe pasion dhe tifozëri të flakt që kanë shumë prej skuadrave tuaja në qytetin ton, edhe në shtetin ton, me tifozëri jashtëzakonisht zjarta që ndoshta edhe në vendet originale do i kishin zili, besoj që do të kalojmë gjithmonë mirë dhe do të kemi një kohë